Venga dialogo. Ishtë deputeti i kuvendit të Kosovës, njëkohësisht edhe njohësi fushës së ekonomisë, zotëri Dardan Sediu, është më ne në studio dhe do të flasim me fokus të veçantë për zhvillimin ekonomik dhe sektorin ekonomisë. Atëherë, zotëri Sediu, faleminderit që jeni sot këtu me ne. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Faleminderit shumë. Zotëri Sediu, sot pam kryeministrin i cili përsëri u lavdrua dhe ditët fundit po shohim duke folur për zhvillimin ekonomik, sot u lavdrua për shifrat e rritjes së punësimit. Megjithatë, a mund të flasim për shifrat e rritjes së punësimit dhe në anën tjetër mos shohim edhe shifrat e rritjes së zhvillimit ekonomik? Çka tregojnë këto? Po, kjo tema e numrave, si me thonë, prezentimit të numrave, gjithëherë temë që qeveritë bojnë, është një farë pike krahasuese për ta ose mundohen me ndërtu krahasimen mes të një periudhe të kaluame dhe periudhe tashme. Po, esencialisht, janë dy gjana që duhet me i thonë. Në Kosovë janë ndikon 350.000 njerëz ma pak prej regjistrimit kaluam, do me thonë jena të folë për 1.5 milion njerëz. Në ndërkohë jemi të folë për një proces të formalizimit të ekonomisë që ka ndodhë gjatë kësaj periudhe kohore. Dhe këto dyjat normalisht që reflektojnë në shifrat papunësisë. Por kjo nuk do me thonë që cilësia jetës në Republikën e Kosovës për qytetarët e Republikës Kosovës është përmirësuar. Pra puna e një qeverie, jo veç kësaj, për cilës do qeveri, është që jeta ime dhe e jotja çdo vit të përmirësohet, saj përket arsimit që e kemë, shëndetësisë që e kemë, mjeteve që e kemë në dispozicion për me shpenzu, me investu, dhe infrastrukturës publike e private që ndërtohet për shkak të investimit të publik që e bën shteti, apo mundësimit të investimit të kapitalit privat në ekonomi. Dhe për këto 4-5 vite, është mirë që ja ka nisë me full për ekonomi këto 4-5 vite, sa ka qeveri Zoti Kurti dhe vetë vendosja, por në fakt për këto 4-5 vite në kryesisht kemi ndëgju vetëm një fjalë. Nëse në qeverit e kaluara ka qenë privatizimi dhe dialogu, kjo qeveri e ka veç dialogun. Dhe fatkecisht, për neve, si qytetarët Republikës, nuk është se kemi pandë një kapërcim, apo transformim, apo investim publik të madhë, i cili e ndryshon strukturën ekonomike. Struktura ekonomike e Republikës Kosovës nuk ka ndru fare prej ditës kur ka orë në pushtet Levizja Vetëvendosje dhe risët. Ekonomia Kosovës është ekonomi që importon. Pra në këtë kjo i bie që deficitit tregtar neve nuk përnashkon të uzvëglu, pra nuk përndërtojmë kapacitete industriale për të zavendësu importe, e për ata që dojnë me thjeshtu këtë muhabet, për qesim më shumë pare jashtë vendit për me ble malë prej jashtit, se sa që po marim pare prej vendit. Dhe kjo së vjesi shkak i kësire faktorve që e përmende, apo i zënë në tjetë faktor? Nëse një qeveri nuk është qeveri e cila shtymë për para politika zhvillimore që e shohin pak disbalancin tregtar si një sfit që duhet me trajtu, atërë normalisht edhe industria nuk mund zhvillohet. Pra, nuk ka qeveria rëll tjetër përvecë me ndërtu politika publike, politika të cilat e ndihmojnë prodhusin, të cilat e ndihmojnë jo veç prodhusin, po edhe një shërbimi cili mund të eksportohet, edhe cila e letën me një formë ose tjetër kapacitetin konkurus të ndërmarjeve të Kosovës me importus apo kapacitetin konkurus të ndërmarjeve të Kosovës për eksport. Pra, tonë që është dashur të ketë një fokus më të madhë në fushën e prodhimit, apo jo? Në prodhime, në shërbime, komplet në ekonomi, do me thonë nanë për ekonomia, nëse dini jo një investim apo një politikë publike që është bërë për 4 vite, për te i diskutimit për bankë zhvillimore, për fondë sovran, këto gjithë kanë qenë diskutime, si kur që është bëhë diskutime sigurimeve shëndetësore. Këto janë diskutime. Nuk janë veprime, nuk janë vendime, nuk kanë ndodhë kur gjë për mbajtësisht. Pra na mundëmi me thonë që po e kemi një gotë këto me këtë sponsor, po obdin kur gjë ma shumë. Dhe kjo të regon që ka pasu një munges të strategjisë dhe vizion për të aquar për para këtë sektor, për kundër fakti që kishte premtim, njëri premtime kërësore ishte zhvillimi ekonomik. Mund këtë pasu vizion, po me gjasë kjo qeveri e ka veç një tema, e është dialogu me Serbi, edhe fatë mirësisht për neve, dialogu me Serbi, po duket se për jetës mirë, përsoj përket temave tjera, ka që ishte. Ka që ishte kjo, në më thonë prej një qeverie cila fliste për politika progresive të majta, për ndim, ka shi prodhuzve vendor, për zavendësim të importit, stimulim të eksportit, ulljen e treficitit rektar, përfundum në qeverie cila mundohet me, si me thonë, këtë farë pabarazin që e luftojnë partijit e majta me trajtu me shtesa. Nuk është zhidi, pra? Jo, shtesat nuk ndërtojnë ekonomi.
Shtesat nuk janë mënyrë për me zhvillu ekonominë, shtesat nuk janë mënyrë për me ndrejtë jetën e juve dhe të timën. Dhe me thonë, nëse na jemi sot duke full për pagë minimale, për i 350 eurove, ku në vitin 2021 paga mesatare në Kosovë ka qenë 520 euro, nuk jemi të buhet gjanë. Pra nuk përbën ndryshim asgjë kjo rria fatkecisht, dhe me thonë, e kam thënë dhe vazhdoj me thonë, një vesh për këtë qeveri, po këtë qeveri. Nëse mendimi ekonomik i qeverisë është mendimi cili frigohet prej intervenimit në ekonomi, prej politikave stimuluese, prej politikave të cilat bëjnë një transformim shoqënor, atëherë në fakt nuk mund të presim ndonjë rezultat tjetër. Ne kemi thellimin e deficitit tregtar, pra më shumë parë dalin prej Kosovës e që jinë në Kosovë në këto 4 vitet e fundit. Kemi një diskutim për uljet papunësisë, po është formalizim dhe zbrazje vendit. Të me thonë, këto dyja statistikisht... Po flasim pra për rritjet punësimit. Jo, nuk po flasim për rritjet punësimit, nuk po flasim për një kapërcim të madhë, po flasim për rritjet GDP-së, cila, të me thonë, nuk na fut në garë as me shtetit të rajonit e lemo me bashkimin evropian. Neve na vynë një rritje GDP-së në dyshifrore, për me mujtë për një 10 vjetë minë zonë tjertë, pe thjeshtoj mua bete. Ne buremi që i kemi rritjen më të shpejt të GDP-së në rajon, po normal se jemi fukare. Prej 0 së një. Nuk jemi të folë për një kapërcim më të malë. Dhe më thonë, është letë me manipulu, ose më së përdori kësi terminologjie, letë është me paracit numra, ku pika krasu se është e oltë. Keni parasysh, dhe më thonë, transformimin në Kosovë është prit për një qeverije me 51%, apo? Pra dikush që i ka 51%, ka kuvendin komplet në funksion të ligjeve transformuese. Dhe ka mundur të shqy politika të saj... Nëse flasim sot për ligjin për sigurime shëndetsore, me ndoj që ka kalu koha e shtesave e 3.5 shëjt me 3.5, në që gabim total. Së do duhet e shte? Po, do me thonë, nëse do duhet flasim për temën, si me thonë, brojtje sociale, brojtje shëqnore, duhet me trajtu në mënyrë të përgjithshme. Skemat penzionale, sigurimet shëndetsore, mbrojtje nga papunësia, gjitha me një kod të sigurimeve shëqnore, dhe shtesat, nëse duhet paguim një shtes, ajo duhet shkojnë në fond penzional. Sepse jemi tri, kostoja e shëndetit për një popull tri nuk është e lartë. Pra, bugjeti duhet finansoj sistemin shëndetësor. Problemi tjetër ku është, për cila mbrame dhe një kolege t'ju jenë ishte në interaktiv, fliste për skemën e sigurimeve shëndetësore. Sarandër. Dhe më thonë, ajo e potencoj me drejta. Informacion skemë. Qysh bënd të planifikim të financimit kurse dim për shkohit lëngën populata? Qysh e dim? Në basë shkohit me tahmina? Pra, neve në mungon informacioni, në mungon digitalizimi, në mungon, të më thonë, sistemi informimit shëndetësor, sistemi financimit shëndetësor, krejtë këtë në mungon, e qysh atër e dim që të vynë 3.5% për i pëndënësit e 3.5%. Pra, është e gabuar kjo formë së si është në zjera? Përbet se është e gabuar, unë menoj që ka kalu koha këti loj modeli, skema sigurimeve shëndetësore, apo financimi sistemit shëndetësor duhet bëhet për i bugjetit, kjo është mendimi em, deri sa fondi penzional, 3.5 plus 3.5 duhet rritet në fond penzional. Për arsye se fondet penzionale mund përdorën edhe si investitor në zhvillim ekonomik. Pra, nëse bugjeti për shëndetësi nuk e kemi, dhe populata është më e re, pra mosha mesatare jona është tikun 36 vjetë, apo? Pra, kemi mundësi me financu këtë sistem shëndetësor, po duhet mi bëdë detyrat shpisë, si kena bërë, nuk e dina për shkahit jemi të smutë, kështu përgjithsesht, nuk i kemi informacionet, nuk kemi sistem digitalizum, nuk kemi protokole duhura, për shkak se si kemi sistemin e digitalizum, e tjera, e tjera, e tjera. Pra, është një farë kështu, Amerikanti thujnë patching, një farë, ka njerë e përdorim shprejhen kërpitje, dhe më do është një farë kështu, vendosje dhe foshave dikun. Që ka ndodhe në gjithë sektoret, a ka ndo një sektor për cilë me ndojnë që ka përmuar? Unë e përmena dialogun me që ketin energjia, koncentrimi, fokusi ka qenë aty dhe mund të bëjmë edhe kritikën e mardhenjeve me vashti ndërkomtare, por në fakt ne kemi një farecje drejtë sovranizimit ose të shtrirje sovranitetit. Pra shedin si një sukses vogël paktën për temën e dialogut, apo jo? Shedin, na, munëmi me një suksese. Do me thonë, po kur del në vitin 2024 një qeveri, thët, i kom përkrar nën mi projekte, i kom shpenzu, sa projekte ishen në lajmë në fundit? Dikur 901 bështatës që këshen marë... Dhe i ka shpenzu sa pare? 8 milion më duket ke shifra. Pjesëtër një 8 milion euro me 900 përfitus? A zhvillohet ekonomia me këtë pare? 900 përfitus. Pjesëtër një 8 milion euro me 900 përfitus? E në të folë për numra hajgare. Nuk bëhet ekonomia një vendi. Ku është Brezovica? Që është kapacitet aset në ishojmë shqiptarët e Kosovës duke shpenzu në temat tila. Po ishojmë edhe rajonit që po përfitan për turizmit. Shqie Shqiplin, Shqie Malnezi, Shqie Greqin.
po investojnë. Ne kemi 4 vjetë qeverinë, 51% me 700 milion, ne nuk e gjenë një model për të investu në, për shambull, Brezovicë. Ko e Brezovicën e mora shambull? E kemi diskutimin e energjisë. Do më thonë, jemi të folë për bateri. Problemi nuk është kursimi energjisë, ose rrujtja energjisë. Ne kemi problem me gjenerim të energjisë. Dhe nëse i bën baterit për me rrujt një energji, prej ka po e gjenerën. Pro, kemi kësi tema shumë dhe mendoj që ka mund të bëj shumë më shumë një qeveria cila e ka këtë, ka pas, realisht, këtë fuqi për të marrë veprime në ekonomi, në arsim, në shëndetësi, në gjitha sferat. Edhe arsimi nëse e shëni. Ma thuani një transformim, një ndryshim, një levizje në arsim. Po. Do me thonë, nasët, programin shkollor, e kemi kurikulën e shkollave, e kemi për ekonomi që bazohet dikun vitet e 60-70, për mbajtësirë s'ka ndru kur gjë. Jena ato hi në botën e inteligencës artificiale, ne sot e kësaj dite, pritojna me hi në digitalizim të arsimit, sepse thojna që, s'po di valla, ndoshta mundet me fitu dikush një tender. Po nuk bëhet zhvillimi... Pse thoni që frika është vetëm nga kjo? Frika se s'ka tjetër, cilla tjera. Na eksportojmë shërbime, dhe me dhe një prej sektorve që është zhvillu dhe nuk është zhvillu me përkrahje dikujt, është zhvillu se janë njerës të ditën, talentum, kanë mësu vetë, kanë fillu me eksportu shërbime, programera, inxinjera, sotferik, kujdionet, gjithë shka kjera në këtë venë, eksportojmë në Amerikë, eksportojmë në këtë Evropën, nuk po muj ka qeveria me bo strategji komptare për digitalizim të arsimita? Dhe so klasi ka Republika Kosovës, so klasi fizike, rrëdhë 2000, veç klasi 2000 janë. A që është problemo me digitalizu Kosovën me 95% penetrim të internetit, a? Më dhona, po kuptoni, nuk ka një farë dëshire për kapërcimet noja. Dishysh, fatkecisht, po mduket që dështimet e të kalumës, po i përdorin si alibi për një farë përmirësimi minimal të tashmën. Po na betejen nuk e kina me sëdë. Asme të kalumën nuk e kina betejen. Dhe kjo nuk ishte pritja qytetarëve që votuan, nuk e di cila ka qenë pritja qytetarëve, e imja s'ka qenë, por që ka mund të themë është që nëse e bojmë politikën sët, duke u krahasu me të kalumën, është gabim. Puna e një politike është ndërtoj të ardhmen, të kalëzi që shdo këtë ardhme, dhe që shmërim të ajo ardhme. Të ardhme. Nuk mundë mina me thonë, po para 4 vjetë, një unë i ka vjetë 1 milioner, unë s'po vjetë, ja peshe. Po kjo është, si me thonë... Propozironi, për këtë fakt është ruajtur paroja publike dhe nuk e kemi parë shumë duke e shpërdarë, si do mos kemi parë në klasi me nivelin lokal dhe... Vlera parës për hupë. Sa është inflacioni 4 vjetë e fundit, a e dini? Sa i ka u vlera parës? Ajo, nëse parja nuk futët në qarkullim ekonomik, në investime kapitale publike, nuk ka mundësi mjurit vlera. Qysh ka mjurit vlera të najtë parës? Nisu një pivetës. Nëse i moni 1.000 euro në një stykë për 10 vjetë, mas 10 vjetë ato 1.000 euro avlena i sen. Me qështë e kina pa trendet në ato shku 10 vjetë e fundit. Për dërisa kjo qeveri, mon 700-800 milion euro nej. Ma thuni një ka përcim investim kapital. Nëse nuk jemi të guximshëm, nëse nuk jemi ndërmarës, nëse nuk veproj me para publike, edhe sektori privat fillon më tut ka pak. Thotë, pse kë nuk për investan? Pse kë nuk për qelë rrugë? Dhe sa po investim sektorin privat, sepse po kryeministin për Sëriu Lavdrua dhe për mbështetjen e sektorin privat, po sa kemi parë investime publike në sektorin privat, sa kemi parë mbështetje dhe këtë dialogun publiko-privat, e kemi parë në këtë mandata jo? Mirë është me shkumi vetë bizneset që po ndëshkonë dita ditës për administratës tatimore, me i pyjtë a ka përkrahje, unë për vete, nëse shë deficitin trektar të urit, pra disbalancin trektar, i bje që prodhusi në Kosovë nuk është urit. Një prodhus jashtë Kosovës për rritët. Si qeveri, kjo do duhet ishte diskutimi. Qka mund të boj që këto importe që për rritën dita ditës, ose ti zavendsoj, ose të res eksportin njërë që të barazoj. Pra një pare duhet me hinë Kosovë, nuk mund të vesh me qitë Kosovë a pare jashtë. Pra në këtë drejtima, na mund gjemë, normal mund gjemë, raste ku thojna kjo është mirë, kjo është mirë, kjo është mirë. Por apo kuptoni që apo ndodhë, nëse në vitin 2021 kemi votu për transformim shoqënor, sot në vitin 2024, po bëjna krahasim se që shukonë në 2021, një obre se krahasimi nuk qëndrën. Nuk bëhet krahasimi me të kalumën. Krahasimi duhet më bëhë karshi objektivave që i ki përcaktu, se ti kur ki dalën votë, ki thonë, une do t'i bëjt që kaqë shërdhe, do t'i bëjt kaqë banim për balushëm, do t'a uli deficitin trektar për kaqë, kaqë do t'i kushtoj buka, kaqë do t'i bëhet shkolla, dhe unë me këtë të krahasoj. Dhe me këtë, kur e krahasojmë, zotë Sejdiu?
janë shumë larg apo jo për mbushjes së këtyre premtimeve? Nuk e di, nuk e di, domethënë çka shoh, po besoj edhe këto qytetarët e shohin tash na e kemi një situatë çuditshme pak se domethënë momentin që e kemi një sukses në dialog, gjithçka tjetër po harohet sepse jemi pak të, si më thon, të ngarkuar me këtë ide në Serbisë, si shoqëri jemi përgjithsisht të ngarkuar. Serbia nuk ka më këto. Dhe këto duhet me kuptu. Po, më gjithashtu nëse diu mund të themi që nuk kthehet më kur. Dialogu i solli pasojë Kosovës, sepse i solli sanksione dhe pastaj kjo ndikon edhe te investitorët potencial marrëdhëniet përplaset. Dialogu nuk i ka sjell sanksione Kosovës. Mos koordinimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian i ka sjell sanksione. Po, me gjithat raportet me Serbinë janë ato të cilat e sollën situatën. Dhe çdo dialog që e kemi bën anë kalumën nuk e kemi bën me Serbinë. Edhe këto duhet më afon qytetarëve. Nuk është që Ibrahim Rugova, Hashim Thaçi, Ramush Haradina, Is Mustafa kanë dialogu me Serbi. Serbia ka qenë palën tavolin, po dialogu ka qenë me bashkëtinë ndërkombëtare. Sepse stabiliteti rajonal, ecja për para, këto kanë qenë temat. E tash ne disi po mundohemi me kriju një farë përshtypje që ne pja kalzojnë a venin Serbis. Nuk ja kena kalzu në a venin Serbis përveç për UQK, nuk ja kena kalzu me diçka tjetër fërë Serbis venin. Ja ka kalzu Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kure ka po që i kemë për ime me UQK, kure ka po që i rezistenca jonë po fillon, jemi të gatshëm e vdekë për këtë vend, ka thoni përkrahim. Dhe kjo përkrahje ka vazhdu pandalë. Tash në koordinim dhe mos koordinim e ta, ne po marim si me thonë pasoja. Serbia nuk përshët që po merë sankcione të këshen. Se kështu kemë qef na me thonë, a i dini që ka mbu. Kejte, besej që i dini edhe Amerika që ka bu Serbia, jo veç në Kosovë. Po, dhe këto veprime si shpjegohen zonë se diu dhe kë mos koordinimi që rin kohët fundit po, është më lehtë, është më lehtë. Si ndikon pasaj edhe në zhvillimin ekonomik për juve si ekspertë ekonomisë? Është më lehtë me qëndrun tema të thjeshta, të cilat janë, si më thon, mund ti animosh. Pra mund të bësh historie të mëdha patriotike me to. Është shumë lehtë me qëndrun ato tema. Domethënë, qeverisja nuk është ajo temë. Qeverisja është përmirësimi i jetës së qytetarit të Republikës Kosovës duke i përmirësuar shëndetësinë, duke i përmirësuar arsimin, duke i përmirësuar shërbimet për qytetarët, duke i përmirësuar pagën minimale, duke ia ndrejtuar mundësitë, domethënë këto janë temat, duke rrit kapacitetin e sektorit privat për me eksportu, me zaventsu importe, duke ndërtu, duke marrë një guxim me bëj investime serioze publike. Brezovicën e përmendë, është edhe retrofiti ndërtesave private. Dhe më thonë, shirë ndërtesave kolektive, shirë e një Kosovën, ndërtesa kolektive gjithandej, me një izolim jashtëzakonisht keq, ki prodhus të mjetë materialeve izolusën në Kosovë, ki prodhus të paneleve solare, ki prodhus në Kosovë, shtirin funksion, shtirin e lekun parën në lojë. Dhe parja nej nuk bje bereqet, për me tjeshtu. Ska bereqet për parës që i hargjohet vlera gjithë vjetë. Dhe këtu, frika që mos po korruptohet një ministër apo tjetër, i ka shtime e ndalë projektet. Se lezim tjetër s'ka. Nuk ka lezim tjetër, dhe komunat i morën në qafë. 15 para afatit për me dërzu bugjetin, ja u dërgojnë informacionet se qka munën e qas munën me pasën bugjet komunat. Si bëhet për 15 planifikimi bugjetin? Penalizon, pra mund të temi. Normal, normal që je penalizon. Dhe do më thonë, këto janë momentet e cilat diqysh Për i natë tres në dekë birje. Dhe më dhe na e shojmë, o PDK janë në Ferizaj, po e të nalim. O kjo atje, po e të nalim. Po nuk bëhet politika kështu në gjithmonë hasmëri, bre. Dhe më dhe në është një farë zdja përshini, e kemi kontaminu diskursin publik me hasmëri. Qytetarët janë me këto ose me këto. Nuk jena në klubet futbolit. Nuk bëhet qëshnija duke qëndru në pozicionit të ngurta hasmi. Ti e me PDK-n, e pra ti e i ketë se keni vjedhë 20 vjetë. Po nëse është kjo e vërtet, shteni në Burgmër. Dhe kemi partë pak të njerës të cilët kanë shkuar në Burgmër. Po nuk e di, po ndështë edhe shkuar në e kush, po nuk bëhet kështu politika. Politika në vitin 2024, kur inteligencë artificiale po të roket në dyrë, kur pëndrën komplet konstrukti ekonomik në botë, kur ne jemi një prej popujve më tri këtu, investimi maj madhë në, si me dhonë në shëqëri është diskutimi se a e mujtëm Serbina, se mujtëm. Që 25 vjetë u kryja jo temë. Pra po flasim ende për luftë. Po flasim ende për luftë. Paramendojeni Republikën, ose paramendojeni Francën në vitin 1970. Paramendojeni Francën në 1970, do me thonë të e hupë këtë energjin e vetë në diskutim për Gjermani. Paramendojeni 25 vjetë, kanë kalu, e leto me thonë, po atë ditë që nga kanë vërë, pobre nga kanë vërë, pobre e kemi kalu, po kemi fitu. Pra duhet mere me tema tjera. Nuk kemi fitu për me vajtu. Kemi fitu për me u zhvillu, për me jetu ma mirë, për me ndrejt që jetën e se cilit prej neve. Jo, me në u reduktu popullata për 350 miljardës për 7-8 vjetë. Jo, me në ikë mjekët,
inxhinierat. Domethënë, e sheni ishte në statistikë para ca jave, domethënë Kosova është vendi i cili i hub dikun, i ka hub dikun 300.000 njerëz dhe koston ekonomike, financiare e ka më të madhën rajon për këtë humbje. Se ne humbim njerëz të ri. Ne humbim njerëz të ri. E të më thonë, kjo duhet më konë brenga e kryeministrit. Ska lidhe që e kënë hamlin e njëri, ska lidhe cëllës parti është. Brenga një kryeministrit të qysh e regulloj jetën e qytetarëve të Republikës Kosovës në gjdo pore të qëshnisë. Në arsim, cilë është kapërcimi që i kemi bo për këto 4 vjetë. Ma thoni një, a kanë ndryshu kurikulën e se? A kemi digitalizu diçka? Kemi dalë prej, si me thonë, blerjes librave prej shtetit, në blerjet librave prej qytetarëve, me kosto ma të shtrajt, pse, për mës me mujtë mu bo lajmë, që po blenë librat prej dikujtë. Veç kjo është, s'ko arsye tjetër, heç asë një arsye tjetër s'ko. Do me thonë, kur ti shek këtu, në shëndetësi po bënë renovime në qendrën klinike, ose në qendrën klinike universitarit Kosovës. Renovimet janë, nuk është politikë publike renovimi. Normal që duhesh me renovu, normal që duhesh me ly, normal që duhesh me ndrejsh pajisjet. Nuk është ajo politikë publike, ajo është punë e përditshme. Do me thonë, qendrat që i shërbejnë qytetarë duhet mu renovu bre? 4-5 vjetë për dërim, renovuat, nuk o temë. Nuk duhesh me dalë me dhonë e kom renovu. Qa ki ndru për mbajtësisht? Nësa se përket politikave fiskale, a keni parë ndryshim pak të në tua jo? Po, e patëm që të ndryshimin e parë dje, tani nesër me të ndru në diska e... Nuk ka, politikat fiskale e në njëjtë, aska asë të ndryshim. Ka zbatim më rigoroz, administrata timore më rigoroze, a o mira o keqë, unë nuk muna me vlerësu atë, e vlerësojnë bizneset, dhe qytetarët që prekë në baza ditore prej punës administratës tatimore, po në fakt, më shumë pare dalin prej Kosovës, deficitit tregtar është më i madh, njerëz dalin më shumë, shëndetësia nuk o më mirë, arsimi nuk o më mirë, po nuk janë ata që kanë qenë, para 4-5 vjetë. Po tash nëse për qytetarë që kjo mjafton, atëre jetë më të mirë s'ke me pasë. Vetë se kemi mushtu cili ekipe kanë zonë venën e parë. O Prishtina, o Drita, si vjetë. Dhe parashikimet e bankës... Dhe rina në, si me thonë, në dikushrinë në perendime, dikushrinë lindje, edhe shohën me zveti. Dhe parashikimet e bankës qëndrore për një rritje prej 3.9% a mund cilën do një ndryshem? Kurgjë ishë nuk është, absolutisht nuk ka kurgjë. Do me thonë, pika themelore, nisja jonë është e ullët. Këto duhet nga me kuptu. Gjdo gjë nër 7-8% baza vjetore për periud caktu me kohore, nuk cilë as një si me thonë, ka përcim për mbajtësor. Ndështë ta, kur mbesim 800.000 njerës, mjafton. Kjo rritja? Po, mjafton, se ima, jem si me thonë, veç 800.000, qaj e torte, o? Një torte që ju konë për 1.5 milion, po buhet për 800.000, në ma shumë torte ka për tjerë. Apo kuptoni? Pro, ma pak njerës hojnë në këtë vend, ma pak njerës jetojnë në këtë vend, rrje dhe mështë, dhe paret e sodit janë okej. Po, kjo nuk duhet më konë qëllimi, bre? Nuk duhet Kosova më konë ekonomie bazume në remitanca. A ka ma kiamet se veni mund varë prej punës djersës një familjarit dikun tjetër. Dhe pastaj këto remitenca, kur e shohim që ku shkojnë, shkojnë kryesisht në patun shmëri që nuk sjellin gjëllë. Në patun shmëri, gjithë shka që a blenë, në market, paret janë të dalë jashtë. Se disbalion si tregtar, nuk bëhë kjo kështu. E, mendoj që këtu e kemi një problem serios të cilin nuk po mundëmi me diskutu në këtë qëshri për faktin që Serbia është temë. Për faktin që diskutimi ata edhe na. Pa, mendojni. Ata edhe na, kush janë ata? Një parti politike shqiptare. E kanë marë ndëshkimin me votë, që 6 vjetë nuk qeverisin. Pra thoni që pushtetit më shumë po mirët me opozitën për ta luftuar brenda se sa për ta zhvilluar shtetit. Po mirët me që ka ndodhën të kaluën për me arsyetu të tashmën, po s'po e mërë të tashmën me ndërtu të ardhmen. Kjo e dalimi esencial. Pra nëse une e hargjoj këtë energjin për me u anku për ty, për me arsyetu për pëse s'po punoj, për me t'akuzu ty, po nuk gjej rrug për me ndërtu të ardhmen, pëse duhesh me qeveris? Pëse duhesh me qeveris? Për çka? Ki vot, na kur votojna, unë e përveti me ndojshtu, kur votojna, votojna për një program, për një projekt, besojmë që kjo njerit diçka ka me, dhe të krahasojmë me programet e projektet e tua. Nuk të krahasojmë me dështimet sa ata i kina ndëshku, ata shkunë, si janë ma. Nuk janë ma ata, kanë hupë. Nuk janë të qeverisë, kanë hupë. Nuk unë ata shme thonë, a e din të në 2018 në që a ki bo, pobre, e din, për që ato kanë hupë në zvjedhje. Po, dhe pëthoni gjithë Ja me dialogun, në 2024-ën.
Domethënë çdo dy tema janë. Në ekonomi, me thon paga minimale është arritje prej 350 eurove ku paga mesatare 520 euro, ku kërkosh atë në rall kush tani nesër me të dal me një ditë më herët me thon kena me tatu deri 3200, deri 3000 euro kena me tatu. Nesër me thon paga minimale në vjetër 4200, a tatuhet? Ka që si të lashe, e besoj që diskutimin këtë qësni, ma në fund, anë ishtë dashtë mja njësë më bo për, a vetëm, a jem të vetu ma mirë, a i kem shëndecin ma mirë, a i kem arsimin ma mirë, a jënë qëta qeveritarë të investum në këtë qësni, jo veç këta, se cili, a e përjetën qësni mre? Nuk mune përjetën qësni nëse nuk je investum edhe tinta. Nuk mundemi me lypi kërkujt përgjegjësi nëse vet nuk është investuar në to. Investuar në to edhe si më thon personalisht. Është në aspektin publik. Kështu që mendoj që këto janë sfidat që i kem dhe mendoj që kur flasim për ekonomi është mirë këtë gjuajtjen e numrave 20%, 2%, 8% mi pjestu me diçka, mi krahasu me diçka. Nëse thotë i kom shpenzu 8 milion euro, 9 milion euro për 900 biznese, kja qesim ka lejemin qa po bjen, qa pi bjen kjo? Pi bjen 10.000 euro. Sa pi bjen? A bëhet bre diçka me 10.000 euro në biznes? Sot, në vitin 2024? A bëhet? O probleme mujtë deficitin të rektuar me kësi politike. O probleme zhjith problemin e rrymës me bateria. Nuk zhjith, na kina probleme me furnizim. Kina probleme me... Sheni, problemi esencial në Kosovë që energjia përdorët për ngrohje. Krejt qytetet, jashtë Prishtinës dhe Gjakovës, ngrohje në bojnë me rrymë. Qysh kime trajtu qëtë problem? Merë në ledzën e strategjin e energjis, kërkun nuk përmenet problemi i përdorimit energjis për ngrohje termike. Pra, kërkun se përmenin, heq, asë nuk mirëm e temën. Dhe më thonë, kem që si momente që nuk kemi pas mundësimi trajtu në debat publik, pse? Sepse debati publik është i fokusum në Serbi, edhe është debat publik pa ko kërdashnije për venin, o veç sëllë ndaj njëni tjetërit. Ti ki thonë, unë kom thonë, ti ki bo, unë kom bo. Nuk bjen kur gjë. Atëherë Dardan, falenderoj shumë që ishe sot. Faleminderit që më ftuat. Faleminderit. Në vazhdim të shohim lajmet e botës.